ashtu quajtura AKI ose Ligjdhënia e Bashkimit Evropian përbëhet nga qindra rregullore për të drejta dhe obligimet e përbashkëta të obligueshme për të gjitha vendet antare. Kjo pako e dokumenteve ndryshon vazhdimisht, ndërsa Maqedonia e Veriut deri më tani ka harmonizuar rreth 45% të ligjdhënies vendase me atë evropiane. Zyrtarizimi i sotëm i bashkëpunimit me operatorët ekonomik në një nga pjesët kyçe për eurointegrimin ton të suksesshëm të vendit, ndërsa ky është përkthimi i akteve juridike të Bashkimit Evropian, vjen në momentin e vërtet kur i hapim negociatat me Bashkimin Evropian dhe kur duhet të punojmë edhe më intensivisht në harmonizimin e ligjdhënies ton kombëtare me të drejtën e Bashkimit Evropian. Pakoja e dokumenteve përmban parime dhe qëllime politike të marrëveshjeve, ligjdhënie të përshtatur sipas marrëveshjeve dhe rregullore së gjykatës së drejtësisë, deklarata dhe rezoluta të miratuara nga Bashkimi Evropian, instrumente në pajtueshmëri me politikën e përbashkët të jashtme dhe të brendshme, si dhe marrëveshje ndërkombëtare të lidhura nga ana e Bashkimit Evropian. Vendet kandidate për antarësim duhet plotësisht ta pranojnë AKI-n para se të antarësohen në Bashkimin Evropian dhe ta vënë në zbatim të drejtën e BE-s si dhënie kombëtare. Procesi negociatave aderuese nënkupton miratim gradual dhe zbatim të AKI-t evropian.